Merci, Flate. Top. Top? Unë kam Flate pak kish, më. Me në drejtin. Se... Kështu, ishte më abeti. Me thënë të drejtën, ndihem shumë keq nga biseda që ka ndodhë dje, me disnesh. Më duket si kur në basi unë të ndodha të flisja me ty dhe të shpjegoja që shiko, Graciano, kjo sjellja që ti po bën, nuk më pëlqen, nuk të përket ty, më je kthyer shumë keq. Këtë sjellje që ta komentova unë ty dje, është pikërisht e njëjtën sjellje që ti ma ke komentuar mu. Me ke thënë mos i zjatë gjërat, e the që kishe për të thënë, pse ripërsëritesh, dhe nga këto komentet ke kaluar në fikë mikrofonin, jetu e zjatë, jetu fol kot, jetu ke afut kot, dhe ke vazhduar për një kohë shumë të gjatë, duke më thënë mu këshu, dhe duke më thënë, duke është si e fiksuar që po merësh me Heidin, duke si kur ngjele duke i shkuar mrapa, duke si kur e vetë mja punë që keti në këtë shtëpi është të merësh me Heidin. Na kam thënë, okej, okay, ta kam vlerësuar dhe e kam marë si këshill dhe jam tërhequr nga biseda për një periudhë, nëse të më amen. Nga fjalit që të thënë. Se e tërhequr, po, oke. Dhe tani, që kalon një periudhë të shkurtër, unë shoh që ti po... Gjërë që më ke thënë mu, mos i bë se del keqë, këshu edhe i ke bërtitur si kur qa po bëja, po i bën ti vetë, dhe kur unë të flasë ty si që më folet i mu, më kthesh keqë? Tani. Dhe më duket, më falë, më duket si kur, tani, ti ka stile me ka thënë mua, mos u merë me Heidin, mos u merë me këtë mua betë, mos u merë me këtë situatë, sepse doje të merë shvetë. Okay. Dhe ke dy di që bërtet, unë jam aji që ja qërë maskën, unë jam aji që të kam zjerë zbulu ty, unë jam aji që të kam, ku di, unë jam, do më dhënë, ke dy di që vetëm dhu, unë jam aji që bërtas, unë jam aji që e di të vërtetën, unë, dhe me thënë të drejtin, kjo situata nuk më pëlqen okay. Farë dhe me duket... Po, ke drejtën të ndetë, më ndështë qërë të duasht ti. Unë, kur kam martë të kam thënë të këto fjalë që nuk heqë asë një pikë, asë një presje, okay. Se ti kam thënë, okay. Dhe është ashtu si që ti thua, ti kam thënë bas dy jave gjysë, tre që ti e bëja regulisht për të gjënë. Për një ko, dy javore, minimalisht. S'ka qenë dy javë. Një javë gjysë. Ka qenë tre prime, qenë... që në fakt është diskutuar tani, në se cilin prime. Unë të dëgjova, më dëgjova. Po, dhe po të dëgjova. Për mua kanë qenë dy javë gjysë, Biles, që ti ke pas të një të një, duke diskutuar në prime, duke dhe a thëmë për balë dhe të gjë tjetër. Dhe koha e shtrire jotja ishte shumë e gjatë. Ndryshën nga imja, që unë kam vetëm tre ditë që merë me Heidin. Jo, sepse ke që ko prime që merë me intensivisht. Kam vetëm 3 ditë, që nga prajmi, që ajo më përdori gjënë më shtrejtë që unë kam. Dhe unë kam drejtën e Zotit të plotë, jo se ti se kisha, se them këta. Po unë që i kam shku dhëmë për dhëmë për Heidit, kam vetëm bas prajmit që u shgënjeva. Sepse unë e kisha situatën për t'i rënë Heidit prapë, dhe për t'a zhvit, dhe unë prapë nuk e bëra që do të të se kisha qëllim vetë vete. Kjo është e para që ty të bjen poshtë. Sepse unë që të bjen poshtë që unë s'të kam thënë që mbyllet ti që të flasur. Jo, por unë kështu e kam parë gjën. E ke e bërë dyta, që kur? Unë ty të vitë të sjaroj dhe ti ke të drejtën të ndihesh keq sepse duhet të ndihesh keq për çfarë më ke thënë ti mua dje. Unë ndihem keq për çfarë kam thënë ty, çfarë kam thënë ty sepse që... unë dje ty të sjarova situatën e Julit, ta sjarova ishe person i vetëm në banak 10 minuta përpara, që të tregova të bëra gjithë analizën e gjës dhe të tregova të gjithë situatën se çfarë kam thënë në dhomë trëfimit dhe pse e kam thënë atë gjë. Ta analizova dhe më the, më dhe të drejtë. Më the, po. Të thash po, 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 prit, nuk do të thotë
e pranoj atë që po thua ti dhe jam dakord. Thash, unë e di që me Franceskën, kur më thot po, ose kur më thot jo. Dhe kur flas, unë nuk kam filtra, si të gjithë me tjerët, po jo me Franceskën. Nuk doje me uzën me ty në ato momente, Graciano, dhe thash po, jo, okay. Po, i bie që prapë është gabimi jot. Jo. Sepse unë, ke Franceska, nuk më bëjë rezerva. Unë Franceskës ndryshë nga ty, si që ma buke mua, nuk të them po kot. Ku të kam majtë rezerva me ty? Po ja, pëse kështu i bie. Ta thash 20 minuta më vonë, kam nevojnë dhe të këthëlloj mendimet e mija, Graciano. Sepse nuk është me tjesht me bë gabime në fjallë si që bën ti. Lojra mund të bësh sa të duash, dhe është e drejta jote. Me sa po duket Lojra bën ti, unë Lojra nuk bëj. Jo, po shumë qetësi dhe nuk po të kundërshtoj. Po të arsyetohem dhe po të argumentoj. Lojra ti mund të bësh sa të duash. Unë me ty kam pretenduar një marrëdhënie që është e pastër, dhe pse unë 2-3 raste e kam parë që ti e ke qenë predispozuar për të ngoditur. Dhe të goditur ty, e ke serozisht. Për të goditur për të thënë vërtetën hapur, për të shtuar gjëra, ti e ke bërë të unë. Për të thënë të vërtetën hapur, e ke bërë ti, e kam bërë dhe unë me ty. Qikur unë me ty u pajtova. Sepse në fund të ditës ti si e këtu për të mamajt bishtarën, mu, asë unë ty. Dhe unë nëse ta kam thënë të vërtetën ty, ta kam thënë si që shtë atje veç mas. Dhe shumë mirë ke bërë. Por, ti të të sjaroj çdo lloj gjëje dhe të më thuash po, dhe në mes të gjithve aty, të thuash ti që si a thu Julit për balë, ti e skuthe, shkoj thu gjërat atje, të duke ty normali kjo që? Nuk ta tash nga hiqi, Graciano, po pra, ti qeke shumë këshu për ti drejt mua abetit, Graciano, je shumë, jo. Unë e kuptoj që ti po bën loj. Jo, unë e kuptoj që ti, jo, vetëm jo gjë që kam gjenë keq me ty, Graciano, është fakti, jo. Ajo që po bën loj, fakti që ti, kur ke hyrë në këtë shpi, ke thënë, unë nuk jam këtu për loj, unë jam këtu tjesht për ta shiuar, unë jam këtu si Graciano, nuk jam këtu për të bërë asnjë gjë, dhe pastaj, në momentin që ti vjen në këtë shpi, shofë që ti po i bie bam, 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 bam njerëzve, si që ti intereson ty, ti përdorësh për loj, kjo është akuzë.